Shumë shkolla në rrethe po përballen me probleme. Në fshatin Borakaj të Shijakut, shkolla Adem Sabli është jashtë çdo lloj standardi dhe përpasoj. 150 nxënësit janë transferuar në Maminas. Nxënësit të shoqëruar nga prindërit kanë protestuar para bashkisë, duke kërkuar zgjidhjen e problemit me qëllim të vijojnë mësimin në fshatin e tyre. Ne nuk duam që të ikim Maminas, sepse aty ka ndodhur dy herë aksident dhe për fat të mirë kanë shpëtuar ato dy kalamaj. Dhe ne nuk shkojmë më në Maminas. Ne kërkojmë shkollën pa tjetër. Nxënësit nuk do shkojnë asnjë shkollë, se nuk pranojnë këto i herë. Në shkollën Adem Sabli kanë bërë mësim nxënës nga 4 fshatra. Edhe banorët e fshatit Mengel në Elbasan kanë kundërshtuar transferimin e nxënësve në një shkollë tjetër 3 kilometra larg fshatit. Ata e quajnë të papranueshëm zhvillimin e mësimit gjatë pasdites. Ka gati një vit e gjysë dy, po bën këtë vit që nuk e hapin shkollën, është e banueshme e mirë, dhe duam që fëmijët të sjellin këtu. Ku ti çon? Janë fëmijë vegjël, 3 fëmijë, ato buza janë lart. Aty plas bën fëmijë ujë ndjers, kur zbet hyn klas, ne kemi bler gjithë ilaçe. Po bën 2 vjet që është mbyllur shkolla, asaj gjatë çelloj përgjigje fare, nuk e dim se për çfarë. Ne duam që të hapet edhe kaq. Në shkollën e fshatit Mengel kanë zhvilluar mësimin 276 nxënës të arsimit 9 vjeçar.